hoşuna diyor. Vazhdojmë me shumëzimin dhe pjestimin e thysave. Shumëzimin dhe pjestimi, shumëzimi I thysave është ma I leti, pse? Sepse numrus e dy thysave shumëzohen me vete, e numrus me veten, edhe del rezultati. Për shembë, një e dyta me shumëzu me një e treta. Kjo është një thys, kjo është një thys. Qysh shumëzohen vija thysore, tash, në krahasim, në dohon, në dryshim, me mgjellën e zbritën që e këshushëm, a janë të përbasht, a janë të përbashta e mnusat, këtu nuk ne interesan heqë, këtu vetëm e shumëzohen një herë një, dhe më honë një herë një, edhe dy herë tre, dy herë tre. Një herë një është një, dy herë tre është gjashtë. Do më thonë, shpesh nëzancat, studentat, I përzi që të mënyrën e shumëzimit të thysave dhe në mbledhjes të thysave. Mbledhjen e thysa ka njëre bëjnë ma tragjike, një e dyta plus 2 e treta, ata I mbledhjen, jamë 1 plus 2 është 3, edhe 2 plus 2 plus 3 bëjnë 5, kjo tani është kemet mbledhje. Këtë të mëhonë, me ka bu me bu më pravim, s'ka kuptim, të rëzën profesori, pa e bu plan heqë. Tash, qka është e këshyrëm pjestimin e thysave? Në qëmë se, I kemë tash dy thysave. 5 të dytat me pjestu me 1 e 4-ta. Pjestimi I thysave këthehet në shumëzim, do më thonë, thysën e parë e përshujmë 5 të dytat, tash në vend të pjestimit, këtu e shumëzim, qëka bëjmë qëtash? Vetëm vendet e numrusit dhe të numrusit dytë janë ndrojë, do më thonë, ajo që ka qenë numrus, tash bëjmë numrus, Kjo që ka qenë emrus, bëhot numrus. Pra, me një potes, këthehësh prej pjestimit, këthehësh shumëzim, ta shumëzimin e din, edhe vazhdo dhe para. 5 herë e 4 është 20, thyrë për 2, pasi që 20 që dhe 2 kanë përbasht një numër që pjestu, dhe më hongë është 2, 20 që 2 20 që kanë 10 herë, edhe 2 në 2 që kanë 1 herë, pra është 10. Tjetër, qka është me rëndësit e shumëzimi edhe pjestimi? Njëtë, si kur të mbledhe dhe zbritja, në qofë se një numër këtu e ka bojt një pjesë e madhe në zonësën, po jo vetëm shkollë fundore, po edhe në fakultet e ka bojt, e pështjendëm për shabëm 5 të dytat me shumëzu me 4. Tash, 4-shi mund heq mos me zhjellu, vëtë me shumë 5 herë 4 është 20, 2 herë 1 është 2, edhe është 10. Po, për mi ka dhëmë zhjellu si që e din këtë rapune, ti e shumë thyje për një, pëse se gjdo nëmër I plurë, mund më shumë si nëmër racional, e pjesëta me një, jetë I njëti nëmër, edhe tash I shumë zënë. Numrus me numrus, 5 herë 4, edhe 2 herë 1, është 20, 2 për 2, është 10. Te pjestimi, ka mundësi, mos me ndohë venat heqë, për shembo, 1 e 2 me pjestu me 1 e 3. Është, do më honë, shumëzimi I tërthor, të thërinë. Shka është shumëzimi I tërthor? E numrusi parës, shumëzot me numrusin e dytës, edhe numrusit parët me numrusin e të dytës. 1 herë 3 është 1 herë 3, 2 herë 1, 2 herë 1 është 3 të dytat. 3 të dytat. Po, është edhe, do më honë, kjo faktikisht është pjestim.
kjo është pjesë tim, kjo është pjesë tim, kjo do më thonë është, si me thonë, thysat të dy feshta. Mu me shkru edhe kështu, një e dyta, që kjo pjesë timi, si pjesë tim, si thys, është një, mu me shkru thys, edhe në thysin e dytë, një e treta, tash, qësaj shpreje, ju thonë, thysa dy fysha, pëse se jëtë mënë njënë dy parë thysa, e qësh është rezultati këtu, shumëzohëm tjashmët, dhe shumëzohëm mrenshmët. Pra, një herë tre, është një herë tre, dy herë një, pra është 32. Se këtu është menënësi, se që kërë njëshi jetë nërë, do mënë i pari jetë nërë, se ti mënë me shumëzu dy herë një, dy, edhe me shku nërë, po është të tyra gagëm. Kështu që janë dy metoda për me verifiku se ku do të me shkru, do mëhon në shumëzimi ku vjen në zonatë. Kaq për shumëzimin dhe pjesimin e thysa, mujmë video tjera me mujtë me bo kombinim, po këto është në qëse kem meni shprejhje ku kem mbledhje, zbritje, shumëzim dhe pjesim të thysave, vlenë e njëta edhe suko për operacionet elementare, pra mas pari kryet shumëzimin dhe pjestimin e thysan, e tani në fund, bëhot mbledhja edhe zbritja. Ka rend, dëmohon, është përëndësi renditja e operacionet që kryet. Në qofë se ju ka përqyve dhe o jeme, në qofë se kini nëj koment ose nëj vretje ose nëj sugjerim, jenit mirë së ardhë me komentu, ju falënderoj, përshëndetje.